Një postim i ndjeshëm ka qarkulluar së fundmi në rrjetet sociale, ku një llogari në TikTok publikoi një video duke pretenduar se këngëtarja dhe banorja aktuale e Big Brother VIP Albania, Egli Tako, ka humbur një fëmijë në të kaluarën. Sipas kësaj llogarie, kjo ngjarje e dhimbshme dyshohej se kishte ndodhur gjatë kohës kur ajo ishte në një lidhje me aktorin Olsi Bylyku. Videoja ka marrë shumë shikime dhe komente, duke krijuar një reagim të madh në publik, por mbi të gjitha ka sjellë një tronditje të panevojshme për fansat dhe familjarët e këngëtares. Pretendimi lindi pasi Egli kishte ndarë më herët një fotografi të një tatuazhi në shpatullën e saj, një flok bore, të shoqëruar me disa fjalë që për shumë njerëz tingëlluan si një dedikim për një fëmijë të humbur. Mesazhi emocionues lexonte: "Ky ishte vendi ku ti mbroheshe, flije dhe ku pushove në paqe. Vendosa të të mbaj këtu për gjithmonë, ta mbaj këtë vend mbushur me ty, njësoj si zemrën time. Derisa të takohemi sërish, Snow. Mami të do." Këto fjalë, të shkruara me një ton shumë personal dhe të ngrohtë, u interpretuan gabimisht nga disa individ në rrjet. Por e vërteta është krejt tjetër. Tatuazhi nuk lidhet me një fëmijë të humbur, por është një dedikim për macen e saj, e cila ka ndërruar jetë dhe ka qenë një pjesë shumë e rëndësishme e përditshmërisë së saj. Këngëtarja e ka dashur kafshën e saj si një pjesëtar të familjes, ndaj dhe emocioni i humbjes ka qenë i thellë dhe i sinqert. Pikërisht kjo ka qenë arsyeja e bërjes së tatuazhit dhe shkrimit prekës. Pas përhapjes së këtyre thashethemeve, familja e Eglit, që aktualisht menaxhon rrjetet e saj sociale për shkak të qëndrimit të saj në shtëpinë e BBVA, ka reaguar ashpër. Ata kanë bërë një postim publik ku shprehen të indinjuar nga përhapja e informacionit të rremë dhe i cilësojnë këto shpifje si të ulta dhe të pamoralshme. Latnam. "Zotin ju kemi lënë se ju qenkeni fundi. S'ka më keq", shkruan familjarët, duke treguar hapur zemërimin dhe zgënjimin e tyre. Në fund, familja e saj ka kërkuar ndalimin e menjëhershëm të përhapjes së këtyre lajmeve të pavërteta, duke theksuar se një situatë e tillë shkakton dhimbje të panevojshme dhe cenon rënd jetën emocionale të një personi. Ky është edhe një rast tjetër që tregon se sa i dëmshëm mund të jetë keqinformimi në rrjete sociale dhe sa lehtë mund të lëndohen njerëzit, sidomos kur preken.